votuar për atë punë. Tani më dëgjoj. I janë lëshuar këti populli dhe këti vëndin duke e vjedhur. Më shpjegoni vetëm i gjë, që të dalë prapë të ka jo që i thash. Pse, se nuk i thash pa qëllim. Si shpjegohet, kush ma thot mua, le dalë Dumani, Irena, Gjoka, Maneku, Shpata, le dalë dhe Ramat, më shpjegoj. Si ka mundësi që sa më shumë përpiqen t'i bëjnë me propaganda, reklam, drejtësisë re, aq më shumë vazhdojnë shtohet vjetet në këtë vend, se normalisht në një vend që ka drejtësi dhe drejtësia bën punën e saj, duhet stopohen, duhet tremben njerëzit e mos vjedhin. Po këtu kudo që shkosh, në çdo drejtori, në çdo sektor, kudo vetëm shtohet vjedhja. Sotenoka mos haroni ja 11 vite qeverisje, 3 mandate. Zonë, një përgatitje për një mandat. Atë dashuroj gjë edhe gjë tjetër me fakt. Tashim më dëgjoni. Në rast se do të kapet një Platon më dëgjoj. Nga rjeta e drejtësisë, një personazh i opozitës. O Platon, duaj ai një orë 100 rjeta me kap këtu çfarë. Më dëgjoj mua tash se do të them unë gjë shifër zyrtare. Por nuk dëgjoj mua. Nuk do i bëni mirë. Më dëgjoj mua. Subjekti tuaj. A e dini që vetëm shtypja se le mëse për subjektin tim kujdese mund jo ti, po më dëgjoj mua tani këtu. A e di ti? A e di ti që analizat janë edhe për çfarë duhet bërë. Më dëgjoj. Do të kontrolloj gjitha për çfarë duhet bërë. A e dini ju që KLSH-ja, raporti Shqipëri, raporti KLSH-s. Sa është vjedhja e kapur nga KLSH-ja nga institucionet shtetërore në këto 10 vjet? E diti? Ta them unë. 10 miliard. Pra shqiptarët duhet dinë, të faktuar nga KLSH-ja, kjo administratë e Babzis vjedh 1 miliard euro në vit. Të faktuar nga KLSH-ja, sa të tjera që nuk i kap dot KLSH-ja, a kuptoni, kemi të bëjmë me qeveri, kemi të bëjmë me një lukuri hajdutësh. Jo, jo, rezultate, kjo është shumë e ulët. Kjo është shifra e KLSH-s e proporcionalitet me 11 vite të qeverisë. Dhe po ju them unë, a kuptoni, pra nuk ka të bëj kush në këtë vend me qeveri. Në këtë vend ke të bëj me një lukuri hajdutësh që qohen në mëngjes, ndryshe nga ne që qoheshin në mëngjes për të punuar për shtetin, për Shqipërinë dhe për këtë shoqëri. Këta qohen në mëngjes, vetëm duke e projektuar çdo vjedhin, sa do vjedhin, si do vjedhin. Ne shkojmë në darkë, në shtëpi, të raskapitur nga puna, në shërbim të shtetit, ligjit të shqiptarëve. Këta shkojnë në darkë të gëzuar, sepse shkojnë me thasë dhe bëjnë rivalitet me njëri tjetrin, cilin mbush tesi më shumë në darkë. Sa do të thotë realiteti, më quajnë rezultatet e darkës. Nuk besoj se shkojnë më kaq të gëzuar në shtëpi, sepse të gjithë shkojnë të gëzuar, harroj. Vazhdojnë të jenë gëzuar? Unë nuk. Pavarësisht se kanë kolegë dhe njerëz të tyre bashkëpunëtorë sot në qeli. A do të thotë, atë jo bëj unë një pretendë sot? Ilir Beqa, bajeni me tu, do dënohet maksimalisht 3 vjet. Dhe prandaj jo thashë atë. Nuk nga e dini ju sa do dënohet. Mbajni mend to që po jo themon. Ne mban mend memoria televizive, këtu do të jetë sërish. Edhe 430 milionë euro të vjedhura. Po. Ë? Ku janë? Prandaj thash më jepni. Pse? Sepse 3 vjet do t'i bëj, por do të gëzoj 430 milionë eurove. Kaq është historia. Është ndërtuar ky president, po thonim. Kaq është. Sot nuk ka ndërkohë. Ju po bëjnë gati për një protestë kombëtare. Megjithatë, keni thënë ditën e sotme që i paraprin protesta e më pas do të ketë mosbindje civile dhe kryengritje. Çfarë nën kuptoni kur e thoni? Do të thotë që në këtë Shqipërinë tonë është mbush kupa. Në këtë Shqipërinë tonë nuk e gjen dot veten asnjë në Shqipërinë e rilindjes, domethënë. Në Shqipërinë e rilindjes